Pakditëmë par një mësuese në Francë, Agnes Lasall, 54 vjeç, u godit me thikë për vdekje para një klase me nxënës. Ishte pikërisht një prej nxënësve të saj, i cili thuhet se pretendonte se ishte i pushtuar nga djalli ai që e shëlloi. Nxënësi tha se kishte dëgjuar zëra të brendshëm, duke nxitur atë të bënte gjëra të këqija. Në bisedat me një psikiatër, djali tha se kishte pasur një përleshje me një shok klase një ditë më parë dhe donte ta dënonte në një farë mënyre duke kryer vrasjen para tij, shkruajnë mediat franceze. Pas kësaj ngjarjeje të rënd, ajo që ka ndodhur në funeralin e sëndierës, ka qenë po ashtu një tronditje për të pranishmit. Bashkëshorti i saj ka kërcyer në ditën e përcjelljes së trupit. Ai ka zgjedhur ta përshëndes në këtë mënyrë largimin e të shoqes, sepse ky ishte një aktivitet që çifti pëlqente ta bënin së bashku. Në pamjet e publikuara shihen çifte të tjera duke përshëndetur arkivolin, duke kërcyer nën melodinë e këngës Love.